Me rritjen e numrit të emigrantëve që kthehen nga vendet perëndimore, në Maqedoni është shtuar edhe numri i personave për të cilët dyshohet se janë të infektuar nga gripi i derrave. Rast me rrezik të nivelit të lartë të infektimit nga ky grip sot është shënuar edhe në qytetin e Manastirit, të një grua 65 vjeçare e cila para disa ditëve është kthyer nga Gjermania. Ajo është transferuar nga spitali i Manastirit në klinikën për sëmundje infektive në Shkup dhe është duke u trajtuar me ilaç Tamiflu si person i infektuar nga gripi i derrave. Ai është nënshtruar terapisë konform protokoleve të Ministrisë së Shëndetësisë me barin Tamiflu, por edhe të gjithë kontaktet e afërta janë nënshtruar profilaksës me këtë barë. Në klinikën për sëmundje infektive në Shkup momentalisht gjendet edhe një fëmijë 4 vjeçar për të cilën dyshohet se është infektuar nga ky lloj i gripit. Ai në Maqedoni ka ardhur nga Australia për pushime tek familjarë të vet. Tek ky fëmijë është konstatuar prezenca e virusit të llojit A. Mirë po nën lloji i virusit do të caktohet pasi të arrijnë rezultatet nga laboratoria për kace në Londër. Ministri i Shëndetësisë Bujar Osmani sërish ka apeluar tek qytetarët që të mos kaplohen nga paniku. Ai ka vlerësuar se kjo situatë ka qenë e pritur duke pas parasysh sezonin e udhimeve të shpeshta. Natyrisht se kjo nënkupton se fluksi i rasteve të reja pozitive do të rritet proporcionalisht me ardhjen e këtyre qytetarëve në Maqedoni, por ne jemi të përgatitur edhe për një fluks më të madh këtyre rasteve dhe do të përgjigjemi siç jemi përgjigjur edhe deri më tani. Paraprakisht në Maqedoni janë regjistruar 10 raste të dyshimta si të infektuar nga gripi i derrave, por analizat e bëra tek ata kanë dhënë rezultate negative. Nga Shkupi për TV Klan, Isen Saliu.